Në fakt në pamjet e drejtë për drejta dallohen edhe tre efektiv të forcave gjinierë në forcat e repartit Renia dhe sigurisht dhe Karutreci i Bashkisë Tiranë në mënyrë që makina e cila ishte si objektiv dhe si qëllim i kësaj zjarë vënje është makina e cila ndodhet në garazhin e këtij pallati. Nga burimet paraprake na bëjnë me dije që dyshohet pra të jetë ose një lëndë shpërthyese ose një lëndë djegësese e vendosur në makinën Range Rover e cila ishte në pronësi të ngjarjes pra në pronësi të vëllait ndërtuesit Sino Llane. Sigurisht është një makinë e cila nuk është në emër të tij, por që kjo makinë përdoret nga ky i fundit dhe dyshohet që e gjithë kjo skenë pra të ketë ardhur nga problemet që kanë edhe që probleme pra që kanë ndërtuesi pra kryesisht vllajt Sino Llane me ndërtimet që i ka në disa zona të ndryshme të kryeqytetit. Janë vetë banor të këtij pallati, pra familja Llane sigurisht dhe nga ana e burime paraprake, pra dyshohet që ajo të jetë bërë shkak pra për vendosjen e një lëndë plasëse apo djegëse, pra ende nuk është e përcaktuar nga ana e policisë. Sigurisht lënda djegëse ose plasëse ka ndezur dhe ka provokuar dhe katër makina të tjera, të cilat ndodheshin brenda garazhit dhe duke marrë flak, duke u shkrumbuar plotësisht, por sigurisht ka shkaktuar dhe tetë të lënduar nga banorët e këtij pallati, pasi zjarri ka përpyer deri në katin e 8. Dhe në ashtu si që kemi treguar në pamjet të cilët janë brenda pallatit, e gjithë murët dhe gjitha shkallët janë me hir të zi, pra që ka treguar që tymi dhe zjarri ka qenë i fuqishëm. Sipas banorëve, në fakt ka pasur një vones edhe të forcave rezervë fikse për të ardhur në vendin e ngjarjes, po ashtu ka pasur problem hyrja e vinçit kryesor, pra vinçi i cili do të ndihmonte të nxirrte banorët nga pallati, pasi nëpërmjet shkallëve ka qenë e pamundur evakuimi i tyre. Prandaj është dashur që të pastrohet të gjithë zona në fakt në mesnat, pra nga makinat të cilën ndodheshin të parkuara në këtë segment dhe në mënyrë që vinçi të ketë më të lehtë hyrjen drejt zonave të pallatit, pra për të kryer dhe për të nxjerr banorët edhe nga banesat e tyre. Sigurisht ka pasur gra, ka pasur fëmijë, ka pasur të moshuar, të cilët janë përballur me flak në orët e para të mëngjesit dhe nga ana e burime paraprake na bëjnë të dije që tashmë është kërkuar në fakt edhe nga ana banorëve që të mos hynë në pallat për disa orë pasi duke qenë edhe tymi por edhe ngjarje të tjera të cilat kanë kapluar pra edhe e gjithë pallatin tymi flak edhe kanë krijuar edhe një prishje të sistemit elektrik dhe sistemit energjetik pra nuk kanë as drita dhe as ujë këto banor një pjesë e tyre dhe sigurisht duhet në fakt që firma e cila merr pra me këtë me punimin e pallatit dhe me rikonstruksionin e saj të kryej disa shërbime me qëllim që edhe hyrja e tyre brenda banesave të tyre të jetë sa më e sigurt. E qartë. Mirë Edison, faleminderit për raportimin, ndërkohë ndjekim edhe reagimin e vet banorëve. Rrëth parë, fatkesia ndodhi në pallatin e Asirit. Po, se nga erdhi, as neve nuk e dim akoma, se s'ka dalë ajo ekspertiza, se nga se e ka ardhur. Po, fatkesia banorëve është e rëndë. Në shkallët nuk futesh nga errësira e mjergës, e tymit dhe e gomave të naftës, që është djegur. E dyta, mrenda hyrjet nuk futesh dot nga erë ndotur. Robat kanë dalë jashtë përdorimit. Fëmijët janë gjë të rëndë. Qën pleq, që janë me astmatik, i kanë gjë të rëndë. Kam një fëmijë 2 vjeç, me mzike kam shpëtu me maska. Se nxirrshim dot jashtë, po e marrim në balkon të i majt frimën me zorë. Zjarri thonë ka ra nga garazhi. Po, nga garazhi makinave. Tymrat kanë kalu pasaj në sipërfaqe nga hyrjet e shkallëve dhe shensorit. Ndihma e emergjencës ka ardhur me vonesë, edhe është fatkeqësi e drejtorit të emergjencës. Edhe policia bota shohu atje nuk jep asë ndim në shkallët për të parë se a janë të vdekur mërënda apo janë të gjallë njerëzit. Fatkesia është sepse drejtori i urave, drejtori i elektrikut nuk ka ardhë akoma të shikoje gjenjen katastrofike të banorëve. Janë djek tubët e elektrikut, janë djek tubët e urave. Akoma nuk ka ardhë njeri të shikoje damën që është bë dhe që duhet bë për këtë banorë. Emergjensat për këtë duhet, shteti për këtë duhet. Shteti duhet për emergjencën në momentin e parë për shpëtu jetën e njerëzve. Ti furnizoj me ujë. Vjet i lajë shkallët, lajë murat që janë katastrofe, si po bie epidemia njerëzve. Akoma njëri nga shteti s'ka ashtu. Jo. Përveç policisë që ishte po. Policia ka ardhur, policia edhe ti keni ardhur për show. Ti do të ndjesh në televizor mua tani se çka ndodhur. Ç'm duhet moje punë, duhet shpëtim jetën e njerëzve.